Këtë diel, nga orën 19, në emisionin Bukuritë e Feson, Hoxh Ismail Bardhoshi sjell temën Normat e sjelljes në Islam. Çfarë thot Hoxha për sistemet bashkohore? Po shikojmë sistemet bashkohore, do të konstatojmë se ato ose teprojnë ose neglizhojnë. Çfarë lidhje kanë mes vete akide dhe shariati me sjelljen? Akidja islame, shariati islam dhe sjellja në islam janë të ndërthurur me njëri tjetrin. Dhe ato përbëjnë një sistem të rësor. Si duhet ta falenderojmë Zotin për të mirat që na i ka dhënë? Besimtari duhet të vështrojë mirësitë dhe nimetet e Allahut të rrecuar. E kështu ta falenderoj Zotin me zemër, me gojë dhe t'i përdor të mirat që i ka dhënë Zoti subhanahu wa taala. Mos harroni, këtë të diel vjen emisioni Bukuritë e Feson nga ora 19 me Hoxh Ismail Bardhoshi.